Përshëndetje Vjol, vetëm pak minuta më parë Silvinho dhe futbolistët e grumbulluar prej tij zbritën në fushën stërvitore këtu në shtëpinë e futbollit për seancën e radhës në fazën e përgatitjeve për finalet e Euro 2024. 23 lojtarë janë aktualisht në dispozicion të teknikut brazilian, pasi tre prej tyre, më saktësisht Seferi, Gjimshiti dhe Abrashi, për shkak të impenjimeve me skuadrat e klubeve, do të bashkohen me skuadrën kuqezi vetëm në Austri, ku do të zhvillohet dhe faza përgatitore, më saktësisht në datën 3 qershor. Ndërkohë pjesa tjetër e skuadrës është në dispozicion të Silvinjës, ka nisur përgatitjet. Kjo është era e parë në grumbullimin zyrtar, i cili nisi ditën e mërkurë këtu në Tiranë, që tekniku ka vendosur të hapë dyert për mediat. Dy seancat e para, ajo e zhvilluar pas ditën e së mërkurës dhe ajo e paraditës së sotme, u zhvilluan me dyer të mbyllur. Gjithsesi, vetëm pjesa e nxehjes do të jetë hapur, pasi do të qëndrojnë vetëm 15 minuta këtu në seancën servitore të kontares shqiptare, ndërsa më pas dyert do të mbyllen sërish për të vijuar trajneri Silvinho me përgatitjen taktike, që është edhe pjesa e fshehtë e stërvitjes së kontares së Shqipërisë. Po ashtu mungon edhe Elan Kastrati për të rritë tretë për shkak të një gjendje gripale, por sipas stafit mjekësor asgjë nuk është shqetësuese. Ndërkohë Silvinho ka grumbulluar dy futbollistë për të bërë të plotësuar grupin nga kombëtarja U21. Kombëtarja e Shqipërisë do të vijojë përgatitjet Vjol edhe të seancës servitore, ndërsa nesër pas dreke do të niset drejt Austrisë, ku në zonën e Gracit do të qëndrojë për rreth një javë për të vijuar përgatitjet në kushte optimale sa i përket kushteve atmosferike. Gjatë të kësaj periude janë në program edhe dy misore të fundit për kombëtaren shqiptare përpara finaleve të Euro 2024, ajo më 3 qershor kundër Liechtensteinit dhe më 7 qershor kundër Azerbajxhanit. Janë dy sfidat e fundit, cilat do të japin idetë më të qarta, do të kristalizojnë idetë e teknikut Silvinho sa i përket formës dhe formacionit që pritet zbres në fush, pra në sfidën debutuese të kampionatit evropian që do të luhet kundër Italisë më 15 qershor në Dortmund. Vjol. Mirë, tani të falenderoj.